Pasi kanë kryer ritualet e faljes dhe predikimit të ditës së premte, besimtarët musliman të qarkut të Shkodrës janë bashkuar thirrjes së mëftiut të Shkodrës, Imam Muhamet Sytari, për të dhuruar gjak për fëmijët talasemik. Sipas mëftiut Sytari, kjo nisëm është ndërmarrë për të kryer porosinë e profetit Muhammed ndaj personave në nevojë, në këtë rast për fëmijët që vuajnë nga talasemia. Mëftiu Sytari gjithashtu ka deklaruar se kjo është një kundërpërgjigje ndaj atyre që mundohen të denigrojnë figurën e profetit. Muslimanët e Shkodrës janë sensibilizuar për të dhuruar gjak për fëmijët talasemik. Në sensibilizim me situatën e krijuar pas denigrimit të imazhit të profetit Muhammed a.s. në Amerikë, po edhe tashti në Francë dhe në disa vende të tjera të Evropës. Mesazhi jon për këta njerëz të cilët përcjellin dhe përhapin islamofobinë nëpër botë është të japim mesazhet e harmonisë dhe të ndihmesës për njerëzit në nevojë, në rastin konkret për fëmijët talasemik. Unë u priva njerëzve në këtë fushat të dhurimit të gjakut, duke ju përgjigj thirrjeve të Kuranit dhe thirrjeve të profetit Muhammed a.s. që kush ndihmon për të shpëtuar një jetë njeriu, është si të kishte shpëtuar krejt botën. Ndërkohë që edhe më herët, gjatë predikimit të hutbes, mëftiu Sytari ka bërë thirrje për ndjekjen e traditës së profetit Muhammed në jetën e përditshme të besimtarëve musliman.